Firmon si lehet e ndërtimit për 12 vite në Durrës. Dako kaloni qetë mes rënojave. Ekipet e ekspertëve të ndërtimit në Durrës kanë dalë në teren për të vlerësuar gjendjen e objekteve pas tërmetit të 26 nëntorit. Sipas ekspertëve, pjesa më e madhe e objekteve kanë shtuar katet në shkelje të leve ndërtimore duke sjellë në jo pak raste dëmtime të forta të strukturës. Pallatet dhe hotelet shumëkatëshe në qytetin bregdetar kanë pësuar dëmtime të shumta. Ekipet e ekspertëve të vlerësimit të dëmeve kanë zbritur në teren dhe fatura financiare që pritet të prodhojnë duket se do të jetë tepër e madhe. Diku ka rënë një mur, një tjetër pallat është bërë i pabanueshëm. Hotel Ljubljana mbahet mbi kolona të thyera dhe të gjitha vlejnë miliona lek. Ekspertët tashmë kanë nisur dhe verifikimin e leve të ndërtimit për çdo objekt, duke bërë krahasimin me skateve legale dhe atyre që ushtuan gjatë këtyre viteve. Në 12 vite të drejtimit të bashkisë, Vangjush Dako firmon si me mira leje duke tjetërsuar bregdetin. Megjithatë, qetësinë dhe përgjegjësinë për pallatet dhe hotelet e gjymtuara nuk e shfaq, edhe kur kalon mes objekteve që janë zhdukur plotësisht, siç është ai hotel Miramare në Durrës. Jashtë kamerave, ekspertët pohojnë se një pjesë e mirë e hoteleve do të duhet të shemben, pasi kanë marrë goditje të forta në strukturën mbajtëse.